majdanos je po, si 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 porfilok, si si gjethem lage je po. Kam kombinuar point me syt, më vjen keq. Mirëmbrëma dhe këtë javë nga Kosherja. O, mirëmbrëma këtë javë nga Kosherja, sa klishe është kjo. Mirëmbrëma këtë javë nga Kosherja, sikur nuk e di publiku se ne javë për javë, çdo javë me Kosherën, me fjalë, me humor. E vërtet në fakt, por ça nuk ndodh bes, prandaj them mirëmbrëma si çdo javë. Çfarë mund të ndodh? Pse çfarë mund të ndodh vallë? Për shembull, të bëhet një peticion dhe unë mos të jem moderatore Kosherës. Që ka Luj Veni? Luj Veni. A ka? Val. Si fillim thash Luj Veni, po e ç'a pastaj se ç'do jesh ti? Do jem unë. Wow, një minutë, po ku ka kuptim Kosherja pa mua, pa gjithë të lulizim, pa gjithë të bukuri. Mbaj, ke drejt, por. Enough is enough. Oh, kur është bërë dhe biskallaku të flasi anglisht, nuk e di. Ua, anglisht, nuk është anglisht, mi është amerikonqe, mi, goce. Oh, amerikonqe. Po. Edhe pak do mash atë pashaportën e Amerikës, o bëjtë, e ce ke radhën editorialit. E pra, atë thuj. E, atë të atoja. Atë thuj, atë di. Po, e ta lëskenën ty, biskallaku. Sara. Atje, për herë të parë në Shqipëri, është shpallur një peticion online kundër ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, zonjën Yuri Kim, i cili titullohet Enough is Enough, ose mjaft është mjaft. Si pas ti, peticioni, Yuri Kim ka faj sepse ka përzier politikën në Shqipëri, ka krijuar korrupsionin, ka minuar demokracin dhe ka cënuar stabilitetin e vëndit. Okej. Dakor, po natyrshëm tani lind pyetja. Cilin stabilitet, cilin korrupsion, cilat politika dhe cilën demokraci? Sepse ne si qytetarë të një vendi demokrat, çfarë po bëjmë me drejtat tona? Sepse ne shqiptarve, për shqetësimet thelbësore të jetës tonë, dhe me që jemi një vendi paqëndrueshëm ekonomikisht, ne dakor themi mjaft është mjaft. Një ambasadore që flet në emër të Departamentit Amerikan Shtetit. Por, problemi nis nga fakti se ne si popull kemi pak qef të fajsojmë tjerët për gjithë shka. Se gjithmonë e kanë pas fajnë të tjerët, o vla. Ne s'kemi pas, ne si popull s'kemi faj kur. Jo, se ne rrim shpi, nuk reagojmë, rrim kafe, nuk reagojmë. Edhe kur është puna për të votuar, pasaj themi, aman me pse vota ime do e ndryshoj këtë lloj sistemi e këtë lloj politike. Edhe nuk reagojmë dhe gjithmonë gjejmë fajtor këtë tjerët, më vla. Po, thonim fajnë në e ka Saliu. Në e kishte fajnë Saliu, këshu bërtiste Rama. Tani themi sot fajnë e ka Rama, dikur në e kishte fajnë Nano. Po, më përpara pasaj në e kishte fajnë Enveri, pasaj fajnë e kishin fashistet, pasaj më përpara fajnë e kishin otomanët, kurse tani themi që fajnë e kanë Amerikanët. Ore, kjo pra është se ne nuk reagojmë vetë. Ne nuk qojemi vetë, a kuptoj edhe pasaj fajsojmë tjërët, gjithmonë ne kanë pas fajnë tjërët, se ne si popull s'kena faj farëm. Jo. Ne ka pas fajnë Saliu, ne ka fajnë Edirama, Nano, njoni, tjetri, po, sepse nuk kam dhe nuk kemi asgjë kunder peticioneve dhe as kunder kryengritjeve. Po problemi është që ne bëjmë peticione, po s'bëjmë kryengritje, mor vla. Se kjo është e keqa. Por gjithë ju, ose gjithë ne, nëse duam të ndryshojmë çfarë nuk na pëlqen, atëherë duhet nisemi nga njeriu që shihni në pasqyrë. Nis nga vetja jote, gjej ku ke ti fajn, mas na i veshja tjetër. Se mu personalisht e dini kush ma ka fajnë. Mu ma ka fajnë Amarildo. Po, po se më bësi interesant. Kam një javë që i bje në telefon nuk më përgjigjet. E kërkoj këte paskene, prap nuk më del. Riu! Fredo. Ashtë.
Erdha. Po ku jem mafje, ku jem. Qështë jem mafje? E mirë, e mirë. Gjigalli, gjigalli. Po fos, po fos. Je posti, je posti. Po ku jem dha, pëse po si interesant, pëse nuk vjen? Ore, po, lash banane më njana aty unë, se po beja qik në zemje, për të fotë në skjet. Ma e ngrën ata kokle pirset e. Të hëngën bananën? Ma e ngrën e. Qa thua, me gjithë zapë. Qa thua? Vajta pasaj... Po përndaj u mënove ti, përndaj u mënove ti. Vajta bleva tjetër në dyqane. A, mu e banane tjetër, se nuk bët pa banane, më gjitho? Po jo, nuk bët, po vënova në cikur në vla, se kur po i kja në dyqanu, po më kruaj kja ma rrugës. E, një shteqër atletë e nërë, e po i kruaj, jare se po ma a, prape. A, manë. Por e më griju, po theme. E, u. E, u. O, o, amaril do. Më griju kja, manë. O, amaril do. Dhe pas ka qarë hunda qorapin. Po, Marito, po mirë, vla. Po, këshu kru e shti, këshu kru komën. Unë një që se krueta me hunda. Ja, të përthoja, po, ma që vla se do të përplasit kush. Nuk bet, ore, bërë, desh përplasit makina, desh ma ngopi në mbrapa, po mu që e pasu. Asista ngopi, po pëse, po ku i kesyta, i kesyt në balë, vla. Qa thoje beso, po ku mle unda mua cikoje, kështë në baldje. Unë kur kam vapë përshemull i gjaketën e varë këtu. Ua marim do. Po vlase, se më duke cikur po djerësista, varë qik gjaketën aty. 5 lek. Ore, po do vja se s'ben unë të mirja bananin e vla, se unë bananin e kam, qysh kam mami i patatin, edhe buk edhe i gjell. A, shu, edhe mbëlqire edhe lëpirë se e ke bananin. Ore, tera. Po, Marito. Po, qa keqë më rëmonti, muare? Ne, më vla, qa po të bëjnë? Ti njësh nga domatja, unë njëm nga bananja, qa keqë? Të tjap dy arka domate, do mjapsh një banane? I kanë dhe, ore beso, fol, dhe gjokte, me qafsht, të bej një intervjiz vlaj se e kam dhe ty shkolle. Po, do e hajnë bananin për gjysë. I kanë dhe, testa ja, po. Do të shmenë se në ata kur të marim veshë e kam bërë me VIP-a intervjisën. Do më intervjisën shmuaj? E, mirë. E, ta bet, do të blej gjysë. 500 lek, 500 lek. E, se të blej gjysë kile domate se mërkau. Oke, prajnoj, hajde. Jemi gati. Hajde, Marindo. Wow, wow, wow! Besart ka lagu. Qa kënge të pëlqenë të në ato që ke berë? I gjeni se mu shejtani vla, këtheja një ka vete. Nga këngë të mija? Pa. Po, kam disa të preferuara, në fakt gjitha i preferuaj, po kam 2-3 që i kam më përzemë. Si, nda ndotë kështu, e? Po nuk i ndaj, do të ashtu. Emi, po gjenë silës. Këngë të mija? Jo, në këngë që ka berë vetën, që i pëlqenë asaj? Po, edhe jo ka ato këngët që i pëlqenë, po kryesisht një artist i pëlqenë gjitha këngët e ti. E mi, bravo, rovës. Andi, besart ka lakë. E, amaril, po, e. Po ti shatari e vërtet, apo ben vetë? Unë jam po bëj. E, mirë, po gjenë sila. Po të shia, jo, asë nuk është, asë nuk bënë, po që më pëjtë këtë? Një, mirë, të dhe më gjëty. Jo. Qështë, e, dhe kam seriosisht, të dhe më gjëty, në një këshu në një spullat rozë, në një suadhe, në një këshu maja selë, e, që të bëjmë lajme, të marri dhenë pasaj. Jam mirë, vla, jam në regullë, asë gjësë më dhëmë. Po që në sila. E, ma ti të shikotë të gjatë, të një të vistu mua, po qatë, asë gjë. Po më unë dzirë, beso, më unë dzirë, po unë jam mafje, unë bëj një gurë vras diplomë, pa. E, oke, mirë. Po që në pyjtë të shikë të dhemë gjë, kështë si ti jem pun piperun, si ti jem doktor. E, të lumë, se më dole në tim. Ku vizitojshë ti, mi që ra mua bjetit e doktori, ku vizitojshë? Po, shkojtë e doktors hospital Albania. Po... Jo, më burë të shinë nuk shko kur, po që më vitë për atë e më vërë? Eme, mi... A të më intervistosh mua për qëndësitë të shë? Po më shkau, pa e lidha, e lidha, mbyllet je, më folë me. Foli vetës. Mbyllet. Foli vetës, he. Por e, ka në një ofertë aty të kjo doktor së hospital Albania, e?
Po, se po kisha qua njerë mamin. Mamin? Yeah. Po pse, qa ka mami? Po mami e shu e si malë kinesë. Sa e prejkë në një vend, i dhem një tera. Po mirë, se aty i ke gjitha, është klinike për gjithshme dhe specialiteteve të ndryshme. Për shembull, aty ke kirurgjin plastike, për shembull, edhe estetike për hundën tënde, po ta, ta, ta binë shasin që... Si që duhet? Qa thojnë tje, po një më marrë më undëne. Pseve? Unë undëne kam si kulete, fos të i 2000 lekës. Tje. Që i mos kanë gjenë e i dyshja ti mrejnë? O dalje të... Jo, i argjova tëra. Oh. Po e kam për mamin unë, vla. Po për mamin, për mamin? Po i ke, vla, gjitha, ke ginekologi, ke andrologi, ke urologi, ke kardiologi, dermoestetik, ke urologi, pneumologi, qa i dhe mami të vla? Oren, tera, po dhe mi dhe ministra të, tera. Je, po mi po që... Oren, e është largë jo, vjetë do të me autobus, unë pëshambu. Po s'ka nevoj për autobus, se vjetë doktori kë shpia, ta sjelin aty. Qa thoj ti? Ere. Brenda shpite? Jo, brenda shpi, brenda te mami. Ti a thi mami, të se zëroj do. Thoja mami, të thoja, po. Vjetë të mbajun atë, thoja mami. Ja, mbaj. Mami! Laume! Liu dhe qik me levando. Beje na im pun shpije me se do të si një doktor me nga doktor së hospital Albania. Gjon me, do të bje doktor në shpije me të shikloj një atë të reguloj. Ja, ja me bje... Qa bërën tje? Qa bërën? Me ngri mikrofonin e. Po jo e vla, se ta kam bërë mikrofon mirë. Ike, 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 ike. Do fus gojë nuk e ke futur ti. Ma me, për e gri bananin me. Do edhe ti mi intervistove mu. Edhe ti mi intervistove mu. Në gjon me. Po mirë, unë i bera intervist gjensilës. Po ma ke po mu intervistën. Qare? Mua ma ke bërë intervistën. Ikë dje, unë ty të përdora si kavjerë. Unë do më versionin e gjensilës do mbaje. Ikë mbaje bananin. Oke, okay, mirë. Me që Amarildo do përdori versionin e ti të intervistës, unë them të përdori versionin tim të versionistëve. Ha, zemër. Dijo, tani që lyem shtëpin, kam menduar që të kjo pjesa këtu ku do vinë miqt, neve të varim... Dijo, vari të neqet asaj deston dhe më zemër, se për këtë gjë, kam menduar mami. Mami! Po, zemër, jo vetëm kam menduar, po edhe ka vepruar. Tani me këtë gjën që na ka bler, që është surpriz për ty... Muri do të duket shkëlqyshëm. Je gati ta shohësh? Gati. Shikoje. Ta-ta! I... Që është ky, ma? Ah, ky yll, me yll dhe ball, është gjyshi im që ka qenë partizan. Ky si shqiponjë edhe shpatullgjër, ka qenë jo vetëm revolucionar, po edhe proletar. A i ka luftuar, ka qenë armik i përbetuar i imperializmit amerikan dhe i shovinizmit rus. Mjaft! Mjaft, mjaft. Shtëpia ime nuk është muze për komunistat. Në regull, mjaft. Kjo nuk do të varet në mur. Kjo do të varet, sepse kjo është gjyshi im dhe është babaj mami tim. Ore, mjaft, po them, mjaft, nuk do të varim edhe pik. Moj, do të varim, po them, sepse kjo nuk është thjesht gjysh, po kjo ka qenë një komandant, ashtu si sot është komandante mami im dhe këtë shtëpi. Ajde, ajde, tani. Ka. Komandante në këtë shtëpi jam vetë. Edhe këtë nuk do të avarim, more vesh? Jo, fare, ajo vendoset me vota. Edhe ne të tre, pra unë edhe mami, kemi zgjedhur mamin. U zgjidh mami komandante, hurra! O, zot! O! Mjaft, o, mjaft, mjaft, nuk do të avarim, po them. U mendova të vinim në një Michelangelo, ndo një tim të regon këtë, harroje, harroje. Hajde, moj titani, neve do të vëm gjyshin aty dhe pikë. E pse ta varim? Sepse është dëshira e mamit. A, vetëm për këtë? Vetëm për dëshirën e mamit? Jo, vetëm për këtë. Po se dëshirat e mamit janë urdhra për ne vdekatarët e thjesht. Nuk më plas.
Nuk më plas fare për dëshirën e mamit. Ah, po për gjithë këtë djalë këtu të plas, ha? Për gjithë këtë asgan. Për gjithë këtë shpatull gjër, ha? E po ta dish që atë djalë ka bër ajo mama. As për ty nuk më plas fare, nëse ke mendjen e mamas. More vesh. O zemër tani, po të lutem shumë, po nuk duhet t'ja prishim qefin mamit, sepse mami ka thënë që ajo nuk ndihet rehat në këtë shtëpi. Prandaj un kam zgjedhur të vë fotografinë e gjyshit. Shumë mirë, më shpirt, më që nuk ndihet si në shtëpinë. Sa le të iki më mirë çke? Po jo më zemër tani, do të vëm fotografinë e gjyshit dhe pik. Nuk do ta vëm, po them edhe pik. Moj do ta vëm, po them se është vendimi mamit. Ta kam thënë 100 herë. Nuk do ta vëm, po them edhe sikur ky të jetë një komandant i çuditshëm, nuk kemi për ta vënë. Ky nuk është vetëm komandant, po ky është hero kombëtar. Hajde mora të tani, hajde. Hajde se... Unë nuk po vë Skënderbeu, do vë babajin e Satanit. Ha, çfarë është ky para Skënderbeut? Ha, çfarë është ky ta dishti ky i ka dhënë pafundësisht ti kombi? Çfarë i ka dhënë ti kombi, mo? Çfarë i ka dhënë ti kombi, ha? Një. Qa, i ka dhën mamin tim? A, pika! A, pika! Pika, pa, lesa është munduar për dhën të tëmë. Të lutëm, bësë më ndërprit se nuk kam baruar. Ha, edhe ka dhën tjetër? Duhet të di që kryesoria gjyshim ka luftuar me Gjermanin. A, pëse se vrau e a i Gjermani? Po, si se vrau e a i Gjermani që mos linda si o tëmë? O zot i madh, o zot merë, i, unë kisha menduar se kisha në kraj një bashkëshorte, po në fakt pas kam futur një gjarpër në gji. Hajde këtu, tjati këtu. Gjarpër është jotëm që ka vendosur që të vëri simbolet e diktaturës në këtë shtëpi. Lufta nacional shërimtare nuk ka patur lidhje fare me diktaturën. Shokët e gjyshit tim që kanë rënë nuk e dinin se çfarë do të vinte më pas. O, po gjyshi jo që e mori vesh edhe vazhdoj në linjën e partisë, a? A, tani e kuptova unë, ti fletë këshu sepse gjyshit ka qënë balist. E, i lumt që ka qënë balist. Edhe për gjyshin tim mos folë dhe mos e zërë më në gojë, idiot. Ytë mëj kulake. Qfar the, mor, qfar the? Po, qepe të thash, qepe mëj, armike. Pusho, mor. Ky është shmëndër fare, mor, qatë ka bërë ajo, jo tëmë, qatë ka bërë? Mos ka në i magjike foto që t'ka futu i te komuniste në kokë? Kujdes me fjalët ti, shosha grua. Ua shkau, di gjo këtu ti. Ajo nuk ka për të varë, ajo piktur. More vesh, bjerë këtu tani, edhe ta hesh këtë gjyshin këtu që është brënda. Gjyshin këtu, sa nuk kam tjetër. Foto e vetë, e si nëse në kurë. Dhe mi, tani kam derin dhe knajsin që në Beskallaku Live tëftoj Zeusin, mretin e shqiptarve, Zotin Edi Rama. Hajde, Zotin Rama, nëzitoni pak i lutëm sepse kemi minutat të limituar asaj për këtë kohës të divizive. Jemë brama gjithë. Njemë brama një serët. Sot kam ardhur këtu të njoftoj mbylljen e të gjitha sporteleve në Shqipëri. Edhe i ftoj të gjithë shqiptarët, bilesin nxis që ta përdorin sa më shumë i Elbenian. Okej, marr vesh Zoti Rama, tani kalojmë në pyetjen e radhës. Doja jo, nuk bëhet. Po si nuk bëhet? Unë s'kam bërë akoma pyetjet. Po nuk bëhet pra që të bëhesh nga katunar, qytetar nuk bëhet në Elbenia. Po unë nuk e kërkova herë, po të ngjelë katunar. Po ti më surrels. Zoti Rama, a punon offline Elbenia? Unon offline ai sa Sali Berisha, mund të shkoj vetë atje në Amerikë, ta inauguroj atë yllin e vetë. Ato hyje. Po ato hyje, po ç'a na del ke Berisha tani, un po të bëj. Si e punon offline katunar? Si? Po mirë mos surrelso, po shqiptarët s'kan energji elektrike në shtëpi, jo mot kanë internet çdo familje shqiptari. Ç'a flet më? Po më. Ore shqiptarët lej pa shtëpi, pa bukë, pa ujë, pa drita. Po vetëm ju socialistët mos u zini me njëri tjetrin. Çfarë doni ja. Ju? Ja japim ne, po çike këto dëshisë. Se... Po jo, pra vetëm pa internet e Facebook nuk rrin, nuk i le krymi, a kupto? Nuk i le noti. E di Zoti Rama, po. Gjitha online tash. Okej, okay, dakor. Okej, okay, online. Po certifikatat online pra të gjitha. Po online pra online, po kur ato ministritë e jashme na kërkojnë me vulë të njom si ta bëjmë ne? O lagë i qikat e vullën digitale me lalë dhe jagu u bo. Maroj pra të gjitha online. Mirë, okej, okay, po legalizimet? Online, dhe ato. Okej, okay, po matjet, apo edhe matjet do i bëjmë online? Dijo, matja fizike, pastaj ajo del online. Okej, okay, pra del online ajo, po kur të vjaj tjetëri aty ke shpia me të bo matjen, aty na e futën neve, prapse prap na erdhen në shpia aty.
Baroj, gjitha online. Mirë, faleminderit. Atëherë, po. Atëherë, zoti Rama, a jeni të bindur për shemb ju që ja, ai zotëria aty. Ai zotëria aty, që gjithë jetën e vet nuk ka majt kur mouse kompjuteri, po vetëm pul televizorin në dorë, që ai do ditë ta përdori. Ai aty. Shikoj. Pikërisht këtu qëndron ai genialiteti jon, sepse ne kemi shpikur një asistent digital, i cili do i ndihmoj të gjithë. Ja, shikoj. Po, shif. Kjo do t'jetë gjetje surreli më mermeni, ha? Shikoj. Ja. Një asistent digital i cili do t'i ndihmoj për çfarë do lloj gjëje. Bravo. Çdo qytetar. Ky do të këshilloj, do të asistoj, do i ndihmoj. Okej, mor zoti Rama, se më kë më ngjan ky? Ky asistenti mu, se nuk e më gjatë pak, e? E kemi përzjedhur me tiparet më të bukurat mundshme, e kemi përzjedhur me tipare perfekte. A shu, a, tipik shqiptar, do më dhe shu, qeros me mjekër, po pëse pa të mjekër, mëse ja kanë vukë, shu, se, a, se me këmë në gjatë, se nuk e di, a? E ke parasysh si që ka bota Sirin? U, Siri, po, e di, po, që ka iPhone-i. Po. Ne do e quajmë Syria. Ja. Ha? Ne do e quajmë Ilirë. Po më dhëmë, kjo asistenti dhe që e di lirë? Po. Nuk të ndajet shpirti mu, ha? A shi, i lirë është një emër i lashë, shqip. Ore, ku shë dha këtë ide, mu? Ore, ku shë dha këtë ide, po thëmë? Ore, mos ke punë ty, këtë mes? Për emër i lirë aty, e? E, o, o... Hajde mërë katë unarë, ku ma hajde. Hajde më se e tisha unë që ti e këtë bërë, hajde. Besoj është bërë dukshme tashmë se cili është personazhi me preferuar. Po, e kam fjallën për Dhoren. A i tani do të vi në sken... Të, qëtë për më thua? Ja. Jo, do më akthesh se s'më ke dhenë faturë. Do më akthesh se s'bën, mos më bëj mua lojra fjallësh. Qarë për më thua, do të akthesh për të them se s'bën. More Dhori, po thua njerë mi mbrëma, si jeni, si kaloni, qa ke mërzot? Mirë mbrëma, si jeni, si kalon. Pastaj bërtit, qa se... Ti bërtas të ashi? Po jo mëre. Po pushoti, pushoti, që se ka me ty, na me sjaroje vetë, le që qarë ti thua shtikti. Me ka do të flasë, sho, mere me foli, na o ti, fol, kush të flasë, i ka nga mërë, mere me mbyllë ca, moj. Bëllë ca, vetëm kujdes se kam lëna për atë lojnë me gjarë, për mos më djegësh se kam shpen shumë sot. Hajde se po dojgje të dojgja, kaq për the! More Dhori, qa e pas ke gjithë të tension sot, pëse je kësho? Vjetë me te të kam tensionin, Sara, e asë më plas fare, kur ta kemi të thanë? Një më mirë për mblidho, qëfar ke? Moj, unë s'para bej gafa se jam zotri burë. Po e di qërë kam berë gafën e jetës time dhe e di si me vjen. Ta kisha vetën time këtu për balë dy fjallë do t'i thoja se me dorë se ze. Se unë si jam buri vogële të më bjesh duer bythkave të vëmen, ta pësesh. E vërtet është për qa gafë e ke bërë këtë herë? A man, Sara, i di këta e kura të vjetra bakera lumine kushka për të shitur e kura? Po, e di, po. Erdhën që erdhën këta? Erdhën. Kush erdi? Ata të hekurave pra. Bravo, ku vajtën se ata po kërkoj? More Dhori, nuk e di ku vajtën Dhori, po më të regoje. Aman me Sara se ju shita qupën që më ranë të plasja. Si ju kishitur qupën më? Po s'pa ta faj me Sara, aman është të mbushtë e të mpisin në dalat, ju në ta mora e ngarkova. Qa thua më? Nuk pa ta faj ta është të mbushtë e të mpisin në këte andë, ju në mora e ngarkova. Të lutem më fol ta mam, sepse me këti që ke bër... Sara, ishte mbushur me pirsingje, po të theme dhe e shita, prekur. Qa thua më, po si shitit fmija ashtu më dhore? Moj. Qa thot? Po s'fliste fare me, pirsingu i gjuz, ta shi i kishte zanë edhe syrin, i kishte bejtur goja shtrembë. Po mima, një shenj nuk ta jep të do të vajzë, fare, Sara, një lëvizje, ditë shka? Moj, iq, po të them, kishte futur një shtangë në dorë, mes për mes barku të kishte nëzjen nga dora tjetë. Lere tjetër, këto vejshet këtu, këto të butkat, po, i kishte equr fare, i kishte berë me vrim. Flokët, i kishte qethur zero njeshe dhe i kishte luer portokalli. Më duk si e kur i ndrysh kur e shita, futa 5 mishkë në gjëtë. Ja. Ku do të veshti? Jo, realisht këtes mund të besoj do të te që ke bërë. Po si me mund të besoj? Êshtë pa të lërueshme. Moj,
Po të qepa të lerush me ajo asante, aspinta ishte blokuar. Po të shisi të gjejmë, pa që t'ja u marë atyre që ja u shita. Po mirë, për të gjetur të ndimoj unë, për këte mëse kime rako, je penduar për këte që ke bërë. Po normal që jam penduar me Sara këshuesh kur nëzitoesh, gjeta njerin që e merë më shtrejnët. E dhe të shi... O, dhori, që po thua, po talesh? Qupë me pirsin që në shpiu nuk mbaj, ka që ta bëzhemi ti, ka që për the! O, dhori, po pëse mërzit e shja për shumë dhe unë kam pirsin, kam pasur në fa, kam tatuaje, kam shtatë në trup. Qarë thua, po ti po ti ishe qupa ti me unë ti pris një kratë, ti jepja një qesa e të thosha a ikë nga ndesh kohë. Po pëse, pëse ti... Po që ke këto, me që ke këto... Po pëse ti nuk ke menduan dhe njerë të bësh tatuaje? Unë të bëj tatuaje. Po, s'ka asgjë të keqe. Unë Sara në ushtri kam qenë i vetmi repartit që se bërë atë spirancën edhe atë zemrën me shigjet. Ku do të vesh? Gabim ke bërë sepse mund ta kishe kujtim ashtu siç kam kujtimun dhe tatuazhet e mia, për shembull. Çfarë tatuazhesh ke ti? Po ja kam një këtu te dora, kam te këmbë. Stilolapsi të ka shkar aty me çike kosaj. Jo, s'ka shkar stilolapsi, këtu janë art, dhori art. Me tregon artin kjo mua të rend artin në kokë të fundos. Kam një qershi këtu te këmba. Sharlla, po qershin ç'do më? Po për shembull, unë kam bërë qershin bashkë me motrën, dy qershia bashkë, kjo nuk ndahen kurr, plus unë kam shumë qejf qershit. Ua, po edhe unë kam shumë qejf kundratankun. Po sa do të them të bëj një kundratankun këtu në qafë? Për Evani vdesu, nem një mendje ku ta bëj Evanin në shtëpis. Po, për shembull mund ta bësh këtu tek krahu, duket pak nice. Cool. Sara, shkrimtari i madh, a ju që ka thënë që do li atëra aty me kujtoma ta? Kushma, kushma? A ju me që e morën atëre që prezentovi dhe sa rej më në fërë, bravë, lese e gjeta. Shkrimtari i madh, Alketa Vesi ju ka thënë. E duam jetën dajnalini ta jetojmë. Vetëm se ajo e thatë sa më shpejt, sa ajo lakos më shpejt nga mua. E, vërtet, po puna është, unë s'jam dakord me këtë shprej, ku do të veshti? Po mi më dhori, se ti më hëngre, me qëfar shprej e dakord? Duaj e jetën si që ta ka falur zoti, mës i verë vetës damka. Pirsin gje tatuajë, janë gjera shtesi që ti s'ket që do. Pit, ripak të co, ripak më profil? Tani që po co dhori me këto profil ka ishtë bukur, si me ndoni ju, ishkon dhorit një pirs këtu të kveshe? Ajdë këtu. I ka ty, mos mu afro! U s'lëviz afare! Pa s'lëviz e fare, se s'të pashun që u mendove ti të lëviz, më s'lëviz. Pa unë ca gjara i kap në ajer, moj. O dhori, po do të shkonte duke shkull, duke shikohës. Ma mbush i mendin. E me mira, të repo këthej dhe unë, edhe do i ki ta gjej dhe qupën, do ta marrë ta siel në shpi, le ta jetoj jetën si të doj. Ti duam kalamaj, të qoft me pirsingje, qoft me tatuaje, i kemi tani. Bravo, më në fund ndryshove dhe ti dhe u bëre njësh me të gjithë ne me brezin e rinj. Bravo, dore. Edhe ti po deshe të t'jap një sugjerim qatë të bësh nga këto të shmangë durat. Prie kokën edhe mëntoj e këtu. Po që e këtu? Po ta shi juve këshu budale që la fonë. Po ti sa por e dakord me ne, pse bën këshu? Sara, unë thellës jam dakord fare, po qarë ti baj opinionit publik. E di më dori, e di. Me ta shi. Mirë, e rëndësish më shirë dakord. Ne ma telefonin ti ki të gjejtë qupën. Po se kam unë telefonin, ja dhe zonjus. A, ty ta dhëshme. Po. Gjarë prin e ke? Ne ma këtu. Ajt natën. Natën dori. Sinqerisht, për dhori nuk ma kishte marrë kur mëndja që mund t'ishte kaq fanatik. Për Lilin edhe e mendoja. E dini se me këtë do t'akohet sot? Do t'akohet me zyshën e kosheres. Indjekim. E po këtu me në luka jam të kam vitur dorën, e? Pash, pash, pash! Ajde! Më falje se e kam kokën dhalë, se sa marova mësimin, unë isa direkt e përkorqë. Pse? Je presore me? Fa! A mën të keqen se mos kja të mbej skëntimin zën se në tënde? Sa njerës ka Tirana, nuk e kam gjithë në zonës, qa shkolla është ajo? Ja, e shikon ti më ka shpëtuar mua kjo detaj, e gjatë se marë tani në telefon e pyes direkt. Alo, qarë shkolli e ti me, që kam një mësuse këtu? E, po emrin se di si e ka e po, leshra ti ka si kur i ka futur gishtat në prizë, dhembe ti ka si gomari alos, ka i mpak gjusë lyke të më dha. Eshtë keqen, mash. E, a, të keqen. Ha, ajo qenë ka rastësia më preti botës. O, si e ka emrin? Esmeralda, po e ka me dyse, Esmeralda. A, pa, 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 pa. Së mësën me, është në zënë se keqë. Ja, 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 ja. Që e marrë të ashtë në telefon të emën edhe. O, gose, a, pa, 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 pa,
e thash për mirë. Është fantastike. E për folë me që më ngrive gjakun e ti se thash prindrit me 100 sakrifica i tojnë në shkollë, thash kjo s'mëson. Për në bankë me ka është ullër. Me Artanin. Me Artanin, pa. Ja e dinja unë, një gjës do shkonte, do ta marrë gjevrien tani e ti them, po si me, ajo e qonë në shkollë, aty e vetë e qonë që të mësojo, kjo më breve më tala vitet me djemë, pit, pit, e se të agonjë në. Është me Artanin, se Artani është qip, edhe ka mund me një bankë që të mësoj e të thithin e gjo nga Esmeralda. E po, folë, me që më ngrite i gjakun gjinde. E, po, kjo pun për tashi, ha? Një gjedo, e kjeta jo një këshu, një defekt se ka që kuluar sështë, besoj, e? Me ndohë njerë mire. Po, qa, për shëmbull? Po, për shëmbull, shamine, merë me vete? Jo, po, a i ka prethojnë, edhe e ke kontrolu për morra. Po, e, me një gjedo... A, kësë tashi, a jenë të rezia, pa jo? Dijo, Lilin, dijo. Pa? Me ndohë mire, pa? Se po më gjete ndohë një gjedo të bëj ulljen e dhoma, në shtëpia, ha? Shon puna. E të kikqen, e. Me sa di un, ajo ka mungu dy dit në ortë fiskulturës. Ua! Edhe ka thënë, jam pak pa qef. Ua, ua, ua që më the, ua si më rasi bombo. Ajo për këtës isha e përgatitur. Dale pri ta marrë njerë këtë gjevrien. Meren të pika motrës që ka i gjetur me këtë qu. Po për që shkipret. Alo, gjevke. Meren të pika motrës, shalë të kare në kokë. Po qupa tënde me, qupa tënde, le orët e mësimit, thot janë pa qefe, pa leku talavitet me të bëftë motra. Ajde të kiqen, mos e mirë këshu e ti, ajde se shase para se fundit, të kiqen motra. He, mos ma prek qupën me dorë, që më ngelatri. Mirë, ajde që të flasim gjende, ajde. Qa tha? Qarë tha, tha, faleminderit shumë nga zemra, tha që më informove, tha. E shikon që fare rastësisht, bëm një të mirë të madhe. Pa, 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 pit, se po mbije telefoni. Alo, pa, kush, kush jeti? Esmeralda, pa. Si? Ma thy gjamat e shpis ti mu, po pesën e shef, kur s'kosh më pension. Një gjokëto, ma mylli, ma mylli, do më thyrë gjamat e shpis, edhe do më iki macja. Po qketi, po vem në gjevria në të dyja tani, dhe ban ajo e telendis për një lek. A, që ma qite për unë është këto pushit, jo vem në gjevria, a, që ma qite. Tani, tani që po vjen sezoni... veror edhe turistik edhe gjithë drejtojemi plajëve, sidomos jugut me atë pamjen e mrekullushme të rivjerës shqiptare që zbret logaran poshtë me Dolce Vita Fiat 500 modeli jashtëzakonshëm i cili është frymzuar nga dielli dhe bregdeti Kastile me zbrit logaran poshtë deri në dhërmi e deri në Saranë. E di pse? Sepse Fiat 500 Dolce Vita, përveç se është automatike, ka tavan panoramik. Dhe është 1.2 benzin, që shko e vje, mi 10.000 lek për i sarande. Nuk ka gjo hiq. A thu se puno, a thu se puno me, puno me ajer. Dhe shioni çdo rrugtim me Fiat 500 Dolce Vita, e cila është po aq unike sa dhe vet ju. Faleminderit! Ha? Se thonë për ne artistët që ju jeni rahat olla, i fusni tralala edhe në regull jeni ju. Po parodisti jonë më. Po a i shkreti që ka nga mëgjesi deri në darkë tralala, tralala, edhe prap nuk i qeshi her buza. Parodisti. Po, tu, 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 parodisti. E keni parasysh atë shprehjen, dashuria vjen nga stomaku? E pra, është shumë shumë e vërtet, sepse stomaku në fakt është më i rëndësishëm se zemra. Dhe ja pse. U zgjova në mëngjes i lugat, stomaku po ma bënte gërvër. Vdiqa më vla. Më ish fiksuar që me natë,
Dhe haja buk me marmalat, po kish maruar hënga buk thar. Në fakt, marmalata tek ne është luks, pasi gatimin ne kemi me program. Për shëmbull, të hënëm vihet në zjarë nxjerrja me presion, kemi grosh për dreg dhe për dark si gjithmon. Pastaj shtëpia se që merë një tjetër arom. Va, nuk e di. Të martin gjado me mbaj djetë fillon të bësh me kile, por mamin zjerë prap grosh se ka po djetë dy kile. Po si nuk hënga njerë salat jeshile. O, të hënëm grosh, të martin grosh, s'ke nga të shpëtosh. Të mërkurën bëjmë pilaf, dora ndryshon. Po shu shiro vla, se grosha na kam bi në bark. Na ka vajtur, po që lule. Por mami se nga e kujton, pilafin me groshe bashkon. Futja parku thot se ashtu shion. Të ejten e shikon barkun të ka vajtur kaq. Mami ta ndëron dorën të bën gjell me spinaq. Por ti e di se nuk mbaron me kaq. E ka një kleç këtu se e premtja të gjen me spinaq pra për trek. Por këtë radio gjell mami ta ka po vyrek. E po, kështu është more, kur nuk e lek, qa ti bësh? Dhe si nuk hëngra njërë më vla, si nuk hëngra njërë. O, një qik peshk, qik peshk, po qov dhe në konser. Dhe e bukra e diku është që mua më vjen shumë për qeshur, se nuk guxon të shkosh tek mjeku, se mjeku të thot futja peshk, futja ha sa më shumë peshk, se të bën mirë për këtë, të bën mirë për këtë. Po si më vla, po si më vla, po ne pas kemi bler peshkun, hëna e keqe, as nuk na bie më rrugat e dyqani peshkut, jo më të shkojmë ta blejmë me këto çmime. Si the si? Restorant. Qa gjuhë është kjo, mëllë? Qa gjuhë është kjo? Qa restoranti fletë, mëllë, apo për i këti fuzit tas grosh, unë me gjithë restorantin. A, të miru pafshim. Lajmet më të fundit nga vendi dhe bota mund t'i gjeni në aplikacionin më të shpejt ABC News.al. Këtë aplikacion ju e shkarkoni fare thjesht në telefonin tuaj, qofta i iOS ose Android. E ndërsa Lirin Absoluti e gjeni vetëm tek shtëpia Liris. Hajde peticion! Hajde firma kunder përgjezër e vizionistëve Amerikan! Firmos një peticioni! Vetëm një firmë dhe shumë fitore. Hajde! Një firmë rëzon e tiramën. Hajde këtu firma, hajde peticion, e ne do të mani men si lufta më për gjaks me kunder sorosianve! Pa! Gjin, një firmë, vetëm një firmë dhe shpëtojmë nga shkelja sovranitetit. Vetëm një firmë dhe hapet qielli. Po, këngë magjike ka për shuzhinit tëm. Këngë magjike ka për tu. Po, sovraniteti. A dini ju sa është sovraniteti, është zëtri? Sa është shkelja sovranitetit, është zëtri? Shkelja sovranitetit, shkelja. Si me shkelje i nuska ti. Kjo është me shkelje nuska. Edhe Lul Basha ka shkelur nuskën që për jeshtë cënë ka shkesh. Po që thuti e ti? Po Lul Basha ka shkeli kamion me nuska, o zëtri, o zëtri. Hajde, o zëtri, po ja se do vi shpëtimi, o zëtri. Erdi. Po erdi shpëtimi. Do vi baba Reshat Selibrisha, i mëzot Selibrisha, i përndritri, i liminua, i rafë Selibrisha, i do vi, o zëtri. Gjin, Selibrisha nuk e bën për vete. A i e bën për ne, e bën për ju. Po, që shu? Vetëm një firmë dhe hapet qëri. Bravo, e mëjto këngë në gjike. E mëjto, bravo. Qësi ka firmos, Klivis Badhiu ka firmos, që? Po, ka firmosur edhe Ristani. Po, 4 herë ka firmos Ristani. 4 herë. Po, Franzi Miri ka firmos. Ka firmosur Albana Vokshi. Po, erdi me firmos peticionin edhe Edmond Spa, apo nuk i firmosi? Pse? Erdi kishtë arru syzet. Shkoj me mor syzet, erdi kishtë arru kartë një identitetit. Shkoj mori syzet dhe kartë një identitetit, erdi kishtë arru sti u lapsin. Erdi me firmos pastaj, kishim hikme, e në firmosi është të tri. E po, Edi, vetëm një firmë dhe hapit qëri. Bravo, edhe mund noga. Një gjoni pra, është zëtri. Dhe shi firmë është zëtri, i firmë është zëtri.
Oj, zot se një Birisha, oj, madhërishmi, mahu babo, mos ki frik, se ke vatrën në Amerik, mahu babo, mos qaj kokën, ti s'ke kimin, po ke mullë nokën. Mahu babo, te e vërteta, të shindën a vi edhe i njër meta, mahu babo, mos unë shteken, se ne kena vetë shimpeken. Mahu babo, mos ki frik, ti s'ke nevoj për Amerik, ti s'ke nevoj për Amerik, ti ke evi kokalarin, mahu babo, mos qaj kokën fare, rafi në Birisha! Pranvera me një lule nuk vjen. Jo, dhe sidomos tani që Lazina ka nisur punë në një dyqan lulesh. Klientët të shkret do të shohin vetëm ditë dimre. Le të ndjekim se çka kur disur këtë herë. Lazina. Alo. O shpirt, kam një surprizë për veten. Do më dhurosh ti një buqet me lule. A rrofsh, kam dhe një surprizë për ty. Buqeta bën 200.000 lek. Po jo trëndafilare. Prit, dale, se kam dhe një surpriz tjetër. 200.000 lekshin nuk e dua. Jo, buqeta nuk e dua. Dua vetëm 200.000 lekshin që të blenjë ca roba, re. Ik, se po m'vin klient, hajtë se lafosin pastaj. Ecë edhe pak se arritëm të vendin surprizës. Me zi po pres. Stop. Mos lëviz tani, mos hap. Po ti a iri, a i që erti dje me atë tjetërën. Po i le lesht lule e qyq. Pusho, se do mdi që i gruaj. Pasta që duhet, ty si që bëju. Zemër, e gjendot se ku t'kam siel? Ja. A ta gjenjun? E ke s'jel të dyqani luleve. Bravo, po si e gjetemi? E kam inteligencën e lindur unë. Wow, qam rekullie. Heri, e shikon që ngeli dhe qogoj hapur si ajo tjetra. Bëllë, mërë, sotë më pëshgropëm. Që po thua shpirt? Po i thua shqitë se zemër, se sa shumë të dua. Apo ja? Jore, ti më themuan mbyllë se do më pëshgropën. Si? Tashi, biseda parënësi këto, zënjusha, ka mundësi të mjepni lullet më të bukura për gruan më të bukur? Tashi, kush ish me e bukur, qo apo ajo që sole dje? Se kështu dhe dhe pra të tire? O goce, a ka mundësi të bësh punën pa lafe? Shhh, që thua moj? Hajde këtu, hajde pak. Ti ke qenë këtu? Dje? Po jo, moj zemë, ku kam qenë unë dje këtu? Pale me këm gatronë. Që thuarje? Po unë së ratin tanë se harroj sa të kem jetën, se tim ke bërë 500 lekë bakshish mua nëre. Po mos i hongë shatë në lekët i shalë. Më shikonë në sy dhe më thuaj të vërtetën, se ti e di që kur më ikën, ke qenë apo s'ke qenë këtu dje? Dakor, të erda dje pas dite se do shikoja dyqani që të bëja ty surprizën. E, që i shkreti dje pas dite ka berë gjithë ato prova. Kështu si shti zuri sy ty, ja zuri dhe asaj. Që thua moj? Edhe pastaj, mjo moj, pastaj tha, dua lullet më të bukra për gruan më të bukur. Edhe bleu gjysmën e dyqanit moj. A ka mundësi ta mbyllë se nuk po të pyt njeri? Tani pytjet këtu, i bëj unë. Me kë ke qenë? O zemër, nuk kam qenë me askën, kam qenë vetëm, po të thëmë. Qysh vetëm, ere? Moj, që vukat e nga kujtesa? Kush ishte ajo? E me, qa ke qenë zeshti? Aje gruja ti? Po, e pa jo tjetër do ke qenë motra, ose s'ka kushtje tjetër? Po motra, shpirt, motra. Motra? Se mos më gënjen ti, e? Për kokën tënde dhe të kësaj që jo. Ama, që me motrën s'në gjam fare. Që qik më i bukur se gomari ish. Kurse ajo, ajo yllë ajo nacicat. Po motra jote, është dras, more mashtrua, është dras për para. Gjo, a ka mund si të pushoshti se nuk po të pyt njëri. Debile, pusho. Kujti thua pusho tjere. Goce,
Qfar ngjyret flokve kishte? Të zeza. Jo, u dojgje, e kishte bjonde. E gjatë? Po ishte e gjatë një, një pleme e gjatë se ti ponjar. Po jo, më, jo. Jo, më, jo, jo. E ti mos falë fare më mirë shte, që nga kujtesa që nga për spital, dvoj. Për spital do të apoj... Dhe më, po jo më shpjet. Kishte syze? Kishte dhe syze dhe pardë. Oh. Mos është kjo? E, mo, ja, qo, qo ishte. Kjo shoqja ime në kushtë, more, po, i fashtër, dhe më thua mua e tua si motër. O shpirt, o zemër. O zemër, po unë shoqen tate që ti e do si motër dhe unë si motër e dua mi shpirt. Po sho! Dua divorcë. Dua divorcë dhe asaj qelpsirës dhe ja tregoj unë. O goce, dale moj, se bera një zbulim. Po ty të rafto ka burri moj. Ta një e kuptove ti. He. Bravo. O shpirt, o zemër. O shpirt, po prit. O zemër, po një sekund, nësa jo erdi të ndimonte. O idiote, o debile, po mdave nga gruja mi. Po s'ndava unere, ndau vetja jote që mirësh me zuskat. Debile. Da. Alo, o teze, puna shkon shumë mirë. Falmeje sa po humbëm atë klientin, moj, atë që i ben lule bundrave. Qa ke që bret, moj? O teze, po vetëm the, moj, vetëm këta në qëndër që në angelin dërë ta i. Nëse dëmë të në diri se fundo dhe dyqani e lazilës, ja u themu. Sunflower ndodhe në rrugën e dibërës të kompleksi Alivi. Nëse doni të dini se kush do të vinë s'ke tani, ja u them prapun. Ata janë njëri me isuar se tjetri. Njëri më karizmatik se tjetri. Njëri më jarrir profesionalisht se tjetri. Dhe njëri më elegant se tjetri. Njëri më i bukur se tjetri. Valla, marove ti se duke sikur t'kan rritë rogën ty që... Po për i komplimento ka shumë të. Po ty qa duhet dhe? Po jë më valla, kur maro ti që t'filloj unë se t'kashin... Tu jë valla shkurt, kadi me Emirionin, ka që ti esh pas të bukur. Më shumë i të kërën, kadi, Emirionin. Zonja dhe zotrin, mirë mbrëmë. Mirë se frekuentoni në program. Sot kam përnder të kem në studio një njeri eloquent, interlokutor kontravers dhe dashnor të fjallës të lirë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Do kësha për dhe fletën po, po e pite emision im, s'kaj. Të lutem, e kuptoj egzaltimin tuaj, por e kisha për vetën. Por bashkë me mua në studio do të jetë edhe i që flet sa flet, po kur flet, kot sa flet. I miri emi Rioni. Rioni. Faleminderit Kadi, po unë si dashnori fjalës lirë nuk kam ardhur sot për fjalën, por kam ardhur për ty. Të lutem, mos do të thuash që dëshiron të tradhtosh fjalën me mua? Jo, jo, dua të them që si dashnori fjalës lirë unë nuk kam ardhur për fjalën, po kam ardhur vetëm për ty. Mërë jo, si fillim faleminderit shumë, për edhe unë kam ardhur posaçërisht për ty. Shiko, e lëm që kam ardhur unë për ty edhe ti të më vishte unë për mua, ku të më vish apo s'do më vish. Do të kisha dashur shumë të vija, por kam dikaj që s'me lejon të shkoj në asnjë televizion tjetër. Ua, po si amplifikova sorolopin, kush është ajo, kush është? Të lutem, shetsohu, a i person jam unë, thuaj përveç? A, po ti furës nga pa taksi, ose unë për ty e lë dhe vete në hares. Mhm, por thuaj përveç. Të lutem, konfidenca, konfidenc, preganenca, preganenc. Guri rënd në vënd të ti, i themin e nga anë tonë. Të lutem, e mi përveç. Përveç, o përveç. Nuk ishte si të ndodhë të ndrysha. Dua... Në transmitim live të gjitha mund të ndodhë. Të lutem, me lejo të të pyes. Po. A e ke vënë re që s'ta kam bërë akoma pyetja në parë? Si ka mundësi që je ka që i mirë?
Po shikon rushi rushin e piq ato kadi. E vërtet. Më fal, Emi. Ju si një njeri rebel. Ore, u të shuaj fare. Të lutem. Është i tmerrshëm që i vogël kështu ka qenë. Do me thënë, po të pyes, çfarë mendimi keni për shqyrjen e ati? Për kohë? Për atë pra? Po për kohë, la? Gjatë pandemis pra? Oho, kur më lodhë kështu dhe ti ma e shtrurin fare, sa i mirë që jeho për ideot. Të lutem, me lejo të të them që dhe ti e shumë e mirë, por e kam fjallën për të gjatin. Ato që e shqeu karma, që e arrestoj policia atje. Po normal që të shqeu karma. Normal se ajna të rishte zvarne në kotë pandemis, ta kuptoj njëra i gjithë do thot. Pra ndaj, egziston karma. Na të rishte a i zvarne, tak, karma të rishte ato, apo jo? Pikërisht, karma is a very big bitch bar. Por, pyetja tjetër është shumë e thellë. Nga ato vërtet të thellat që vetëm unë mund t'i bëj. Emi, si? Si do të bëhet ky vend e ke fjalën? Je i vetmi që më ke kapur. Por normale, normale, sepse e kemi diskutuar edhe më herët këtë. E diskutonim atere kur luanim te lagja, e mbar mend me cingla, me peta, dhe ndëronim për të ardhmen. Sigurisht që më kujtohet, atje ku shkëlqim era dhe u bëpis. Të lutem mos më kujtoha ato ko. Po, e, ure po, Ylberin, e mbar mend Ylberin, o? Po, më thuaj. Ylberin nuk del më nga shpia, por ashi. Mos më thuaj. Po. Nuk e di në të kujtohet Besniku, i cili gjithmonë në lojra në trathonte. Besniku që trathonte, qa trathari? Para dy javë është takova të birin, që likun, ishte shtrembëruar komplet. Normal, normal që të shtrembëruar. Jem kurios të pyes, a je takuar kote fundit me dëfrimin? Dëfrim jo, sa luan të dëfrimi kur ishte i vogël, tani nuk dëfret fare, asë në shku ma parti nuk vete më, që ishte fiksim. Nuk dëfret më dëfrimit. Me kë nga shokët tanë të fëmiris i e takuar kote fundit? Ore ti, Bujarin e ke takuar? Jo, nuk e kam takuar, po ti? Bujarin e kam takuar? Bujari vetëm kam dëgjuar që nuk bën më bëmirësi. Po së bërë, a e ka mundi përsu shi Bujari, po urimi njerë që am ka bërë. Urimi së moronë më fare, ore. Asë për vitri. Asë për ditlin, asë për njëgjë. E të mërshme. Urimi ka uruar gjithmon. O urim, pëse së uron? Po. Të urdhëroft mbra pa veshit. Mirë, po agimi, agimi nuk zgjohet më në mëngjes për vrap herë. E të mërshme, të lutem, përmendëm gjithë shoqërin ton të fëmiris. Shokët ta në këtë vënd. Një kujtim me mua, a mund të thuash për para publikut? Një kujtim me ty, me kadi nuk kam shumë kujtime. Lojra tona të fjalve që bënim kujtime. Unë do të them, me një poezi që e kam shpikur vetë, si autori matë që jam, tani. Kadi, o kadi, sa i mirë që je. I mirë jeti kadi, sa i mirë që je. Me lejo të takthej dhe unë komplimentin me një poezi. Emi, Orion, si që ka emrin një dhe vetë, sa i mirë o Emirion, Emirion o sa i mirë, sa i mirë o Emirion, Emirion o sa i mirë. Bravo, bravo, qarë poezi! Dhe kështu, me shokun tim dhe me të gjithë shokët tanë të fëmiris që i përmëndëm, unë deklaroj të mbyllur emisionin për sot. Shpresa dhe Emira mbi zotërof në përshtëpik të uaja. Tani, du t'a mërën që shpresin telefon, se vetëm shpresin se përmëndëm le. Ka shpres ky? Ka shpres, sigurisht që ka shpres. Ka shpres, du t'a mërën që shpresin telefon. O Beth. O Sara. Të them diçka? Ma dhuj. A e di se cili është pa diskutim një arritje brillante dhe shumë ekstravagante? Cili? Suksesi i drësonetareve të Rolli që nuk kanë të ndalur. Sepse showroomi i tyre vjen me një gamë të gjerë produktesh të cilat plotësojnë nevojat të konsumatorit. Madje së fundmi atje mund të gjeni dhe letrat morale tablap të firmës së njohur italiane. Dhe përveç këtyre do të gjeni lavamanat e gurit. Vaskat lux. Bravo, vet. Po, edhe më vinjet. Leonard. I ke parë live TikTok? I ke prekur? Jo, nuk i kam parë. Do shkojmë? Po koshirja? Publicitet. Publicitet. Te rohen aprit. TikToku është një uragan sekuencash. Nëse e hap vetëm pak, të rëmben mendjen, por dhe kohën. Ka nga ata që nëse je grua, të rëmben burrin, e nëse je burr, të rëmben lekët. Kujdes, ruhuni nga TikTokset! Mutre, mëjqin, mutre! Po, mëjqin. Breathe.
Jo, motre, nuk e prekun serumin se. Një herë që shkova të bëja serum, doktorët më kapën dhe donin të më ngullin dhunshëm të krau i njëri. Po pse mi? Po se më ngatruan me agen. O, zot i mot. O, zot, po si e kë shumë i gotë. Po si jam. Si letër alumini e mi. Exageran. Me mledu shimit me. O, zot i mot. Më të rafut në i qik live të shi. Gati më të rushi? Gati më të. Gati, e shu. I Ebrahimi live të me motrën time. Unë jam shumë smur. Doktori më ka dhënë vetëm 6.000 euro. Mundësi për të rikëthy profesionit që t'i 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 është një akt që nuk të verëfëron. Kush bën bamirësi fiton. Mira kishte 5 gazeta dhe i ndau në 5 dhe... Ua, më mbaj motra. Më mbaj motra. Da. O budelu. O kyqe. O zoti bëtë shu. Po si e kë shumë i budelu. Po si ja. Po si e kë shumë i si. Mami beni kukla qeni më. Exagerat. E Sezar! Mosu fut afër kësaj se del në ti si e smur e do thonë njerëzit pas ke mur ardaudhiu në ti afër te. Ua! Hajde! Qa kemi? Mot, po shkruen Lulzim Basha. E disha që Luli do qote lek, e disha. Pa. Luli, qa shkru, qa thot? O goca, në qofë se këti vu numërin të tujtë logarisë aty, vendosti në numërin tim të logarisë, në qofë se ka njerë që do fusin lek. Ua! O Lulo, po ato do derdhen ke unë, se s'kanë përtarë mu derdhë kush ke ty atjeve, ke unë do t'i qojnë. A, bon, më, po, më të rëshim. Ua, kape, motra. Kush po shku shijaksi? Po, jam njëri nga shijaku, a do vini deri në vorë. Për që a thot, jam njëri nga shijaku, a froni deri në vorë, duat ju takoj se duat ju a jap në... Po në dormi, motra, do të në jap ke... Do të në jap i më dormi, që që se nuk shof mirë fare, motra. Buka, bo, vesë, se të thashe që si do me në adon. Po mirë, ma, po ti quna, hajde, deri më tiron, a jem tiron. Motra, po shkruen liu londë. Qa thot shijaksi, po qa thot shijaksi? Thot, jam objekt ofelëje, nuk vinë do të dërmë tjeronë e jeshtë në dërmë vorju. A të më bje, nuk ka gjo, ha. Liu Londër, që a thot Liu Londër? Goca thot, do ju dërgoj 500 euro me kamion. Ti mirë që ke ikve në gli me kamion, po në lekë do në i dërgosh me kamione? Hajde, Liu, hajde, mësh. Si janë të të anglisë, mo, trasmirën vërë. Po... Të shikush për nga shkru, motra, o sa smunë jam, o, motra, po shkruen Ben Ahmeta. O, Beni, o tigri, o ma qoku im. O ma qoku i motrës qa bëra. Beni, do në njësësh në i leko, Beni? Qa thot Beni, do ja hesh tërmetit, do ja vej lezetit. Beni, këshu është Beni, motra, që këshu është Beni, motra, se Beni e isha linës veja prinës, këshu është, ashtu, po, ashtu, aha, tjetër? Ua, motra, gjatë gjisa liberisha. O, doktor, që a bonë, ato, do në shkujtë, goca, do ju shëroj unë, do ju njësë dorën e mirë njëri unë i zotit, qim pekën t'ju bekoj. Qyqja, doktor? Po ti do me da i njës qimin me da vdek fare neve, apo si, për që do me da i njës më? Kush është, kush po shkru të shi? Është njëri nga Kamza, motra, po. Quni nga Kamza, do ju njësun 200 euro të shi direkt. Bravo, quni nga Kamza, bravo, je shumë solidar. Je shumë solidar. Që a thot, jo, jam nga Kuksi, por rrim Kamza. Po qitë se si solidar në betë. O, motra, po shkura, ma vetë, motra. Ua, i poshtë. E do homë, leni shpinë, ecni ke spitali shtetëror, se e keni shëndetsin falas.
Edo, a mërë në e boshë dëcin me lekë se kjo falas në griu fare zemra. Në morim qafshë dëcija falas. Motra, sa ne ku bonë mi? 750 euro. Bon 750 euro? O, oh, se s'mujam. Dërgoni dhe një 50 që të fundit. Së mundja e motrës rezikon të jetë në gjitëse dhe mund të më dëmtoj dhe mua. A mundu se mu ka bo ves, po pashtu, duket si qyqa, o, se asmurja, motra, fike të shi, motra. Fike, fike se i qitëm lek të fustonit, motra, jena okej të shi. O, ua, lumsin, motra, po të pakten t'ju kishim kërkuar dhe lek sa për një piskatore. Qekim, që? O, mashtruse, o legende, si ne mashtruse. Po, thash, fike laj, filmi! Po, fika televizori! Po, qa televizori, mi puta dhe thash, fika, mi puta vache, se lak lop të shi... Po, qfa i kisha u në mjera, po, qi e fe? Lajmet më të fundit nga vëndi dhe bota mund të ndishtë në aplikacionin ABC News Pikal. Këtë aplikacion ju e shkarkoni fare thjesht në telefonin tuaj, qoftai iOS ose Android. Shkarkojeni miq, sepse lajmet të reja po vinë tek LSI-a. Një opozitë e re po zgjohet për t'i dhënë shpresa këtij vendi të vjedhur. Mbani frymën. Rikthehemi së shpejti. 25 koriku është fitoria e madhe. Është rikthimi ynë, është ditëlindja jonë, ditëlindja juaj. Të dashur ish-të-sish. Kujdes. Përpara ligjit të gjithë janë të barabartë, por disa janë më të barabartë. Megjithatë le të shohim se në cilën nga këto kategori hyn bukuroshja jonë, Peggy. Që sot ka rënë një gratë të sikleqme duke u përballur me ligjin. Amane shef, jo, apo? Po prita dhe se dhute, e kam unë radhën për të ullu në karike. Amane shef, se kam qepi, kam su kytet për me qëtë gjitha, për zotin. Se therte. Po për shef. Një sekund, a mund të bëj një pyqe? Ja, një sekund, në zate zgjidhim një problem në kolegësht. Po pun serioze. Do të bëjmë këshu, kush ullet i parë, do bëjmë atë lojen me karike. Kush ullet i parë, a i do jetë qepi. Një sekund. Në mund t'a bëjnë pyqit luta? Një sekund... Prit pra se kemi pun serioze! Në sa t'a zgjidhim, o vla? Qa konga do t'me më shef? Më ndishti mua, një elefant në boku luvite, në një fjemir mange, në boku në pa, në boku pute, në diri dhe në gjithë elefant, në elefant në boku luvite, në fjemir mange, në boku në pa, në gjithë elefant, në diri dhe në gjithë elefant, në boku luvite, në boku luvite. Përshëndetje miq, jam këtu me këta xhaxhat në komisariat që kemi dhe këta dëshirojnë ta bëjnë intervistën e tyre të jetës, pra një intervistë ekskluzive me mua. Pa tjetër është ekskluzive, unë jam shefi, unë jam shefi. Tani kalojmë tek pyetja e parë. Ç'a bërën si e ti? Mirë, faleminderit. Ç'kemi? Si e mirë. Mirë. Do ta bësh pyetje? Po, pa tjetër.
Ke leje qarkullimi ti? Natyrisht që kam leje qarkullimi. Unë si vipse, kam një leje qarkullimi në Instagram, që kanë leje të gjithë dhe qarkullojnë fotot e mija, do me thënë t'i shpërndajnë pa pyet. Pa, pa, së bukur. Shkruaje, ka leje në qarkullimi. O, se thejrëte e? Kanë leje në qarkullimi, në shkruaje. O? Jepi aktiv la, shkruaj, ka leje qarkullimi. Dhe për shpytje tjetër. Ta pa tjetër. A e ka vurë adhërën, shef, se e shkujta. Aha. Ke e siguracion t'i gotë? Natyrisht që kam, siguracioni dhe sigurimi. Në këtu me mua. Siguracioni dhe sigurimi janë gjëra primarë për mua. Unë jam gjithmonë shumë i sigurt për gjërat që nxjerr nga goja. Ba, shkruaje nga siguracion. O, si thërti? Shkruaje më la nga siguracion. Bo, patent, këti? Qyqja, lërë qoftë. Jo, më s'ka patent, si t'ka patent? Si s'ke patentim? Jam gëtë se mirë për zote, nuk kam patent. Nuk kam. Shënoja dy, lëviz pa patent. Po normalisht që lëviz pa patent. Do të nxjerrin në Instagram? E kape? E kapa, e kapa, shënoja, shënoja. Do të nxjerrin në Instagram, Peggy me patent. Ba. O, ti, aj se që Pegu. Ku? Se thërte? Aj se që Pegu. Aj se që Pegu. Aj se që Pegu. Nosa! Nosa! Galojnë dhe në dyjet e tjetër. Kuve dhe pa patentim, se të në tani u shtilovë. Te hito sanitarë të rolle. Mishe! A tyre do me shku dhe kruje ime, ma e di që amë thama. Okej, dronë sanitarë të rolle o s'ka. A ty? Qa fleti rolle? Ure, mpritë ola, se edhe mua ngruaja ashtu më tha. O, o, te rolli tha, o, më vajta gjitha i mburë tjetër në stakla, më tha, që të pak të në plotsoj kushtet minimale, të ullem në qy për e hapë. Të drejt kanë gratë të juaja, që kërkojnë drosanitare të rolli. Sa ty ka, që ka s'ka, së gjëzish. Qa ka, qa? Që s'ka, ka letra murale, tabla, produktet veçanta, qmime, konkurence dhe cilësit të lartë, lavamane guri, vakt ka luks, dhe mobile line art. O, si thërte? Lavamane, luks, që guri. E, dhe mobilje, line art, dha, vla, po, në lerat. Në qa ore është hapur ajo, dhe në qa ore ri? O, fiks, o, 30 minuta. Qa fleti, vla, në pizi sirena për vrapo, vla, tikin. O, shef, do në transferojnë, shef. Bo, ku në intereson, vla, pa, hajt, ikim se në dave nga grap. Ikim, ku, në ku është kjo të roli, ha, do vish me ne? Do vi me juve, një sekund të futem këtu, live. Në pizi sirena. Sara, që ta dish? Ha njëherë. Në më thënë, nërmjet vlajt edhe motrës, vlaj është trau i shpis në një familje. Më falë, që i ke këto mendime kaq të prapambetura? Mi afton që fëmija tjetë punëtorë, unë mendoj që të dyja njësoj, si vajza, si djale. Ti ke vla ti? Jo, nuk kam vla, kam një motër shumë të mirë, ashtu si që ke dhe ti një motër shumë të mirë. Ja, këtu e mylla gojën, unë nuk flasë mo. Po, ja, tek boti. Po e mëse, se pasaj funja fundit vajza është dere botës më, do i ki tjetra. Qa thot kyma? Po qa thot kyma? Po qa theme? Je bërë më kej se kjo vla e kosheres. Po aty doja dilja. A, e pra, për my që e din që je bërë më kej se kjo. Ke vla e motër pra. Ja, do i ndje kem tani. Po, që qim të di më ufi? Qa, jo, që të themë ty, pëse si je bërë më kej se a i pra. Këtu që më dhe i qëtë, që të bërë më kej. Sajrë të ka të mos takë në shka shtëpia. Sajrë Eja këtu! Eja në bëgë me vlesmi! O, sa e mave, për zotin! Qash, nëma celularin këtu! Qash, o moj! Qash, lëri këto, tipo, nëm, ti logari, qësh kjo që të erdi ty tani në mes të natës! Pa, ti kujtë i shkrua në mes të natës? Unë i shkrua i qupës botës, motrës botës. E po... E po edhe boti i shkruan motrës tënde, se kështu është kjo bot? Ku vajti kjo bot, ore, edhe fëmër kjo, edhe më këthe lafin mirë. Më thuaj qik tani që janë këto mesajë që do vinë ty në mes të natës, po. Po të spunke ti me mesajët e mija, ore. Po në s'kamu, po kam qef. Tani kam qef t'i ledzoj, më hapit qik... Po me që ke qef, na, mere librin edhe ledzo se ngele një oran duke kontroluar motrën.
U shama ti, po më thuaj tani urgjent kodin e telefonit. Më thuaj tani. Pa i kare pirdo. Po ik ore pirdu. Po sapet moj. O ignorant, nuk po t'jap kodin, celulari është personal. Celulari është personal, po dhe ti e motra ime personale. Po s'më gjeti mua me këtë njeri pa pik logjike. Njeri pa pik logjike, unë, o zoti madh, po ku të shpije logjika të mendosh që unë jam njeri pa pik logjike, moj. Unë jam djal pa pik logjike, thot kjo. Po s'ka logjikë kjo që dhe, moj. E, tani, ta marim qik shtruar se dhe unë u atësarova kod tani. I kujtë është kjo celulari? I imi. Po ti motra kujtje? E jotja. Po tani si që nga celulari joti kur ti e motra ime, tani. Ashtu, a? E. Normale, olla, se çdo gjë që është e jotja, është edhe ime, se vetë e the, ha, vetë e the, ha, ato shumë mirë, kështu që i bie i dashuri im, është dhe i dashuri jot. Qa të ti mu, qa të ti, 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 si, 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 do të... Do me thënë ti ke... O se s'ma za zgoja, o zoti madhe, o... Të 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 largë qoft, largë qoft, largë qoft... Do me thënë largë qoft i është i dashuri? Pa marë, mos ma përmëndë më, moj, se nuk e të gjoj, do... Na, na, po na more që... Të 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 largë qoft, o zoti madhe, more se s'kam të dashur, që ke? S'kam të dashur, ore, po të shke? S'ke të dashur? S'kam. E thua, vërtet apo... Pa vërtet, ore, për kokën tënde. Për kokën tënde, pra. Jo, për kokën tënde, bëteo për kokën time. Po pra, dakord, për kokën tënde. O, po jo, për kokën time, për kokën tënde, tani, shpejt, hë. Po pra, për kokën tënde. O, re, për kokën, o, varja. Tani, më thua qik si hapet kjo, shpejt. Hape qik tu, tani, se dua shdo loj kodi tëndin. Dua edhe atë barkodin e ujtë që pjede, barkodin e këti, dua. Po, lesh, do lesh. Jo, lesh nuk dua, po dua lek. Si fillim tani më jep njerë kodin e Instagramit, shpejt, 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 shpejt! Ti ma, jep mua kodin e Instagramit tëndë. Ta jep mua që tani, ja, mere këtu shënoj. Sa her të kam thënë të apostrof mos dalësh nga shtëpia. Po sa kod gjatë që pas kjo re? Prit, prit, se është vetëm pjesa e parë. Sa her të kam thënë të apostrof mos luash me nervat e mija, motër, ej, ej, ej. 1, 2, 3, 4. Ore, të shërri dreqit, po ti me mua talësh, o. E, ta punova, për normal që të tale, mërë, dhe të vje fëmër. Qa më stale me fëmër atë unë? A, po mirë, po tip të talesh me mua, po unë jam me mënqurore. Ti e mënqurore, po ku ka fëmër atë mënqura në këtë botor, e? Ore, ka fëmër atë mënqura? Po sigurisht. Ti, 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 ti për gjigju, ti, ti me bluze. Ka fëmëra? Fëmëra të mënqura, ka, po s'ka për budalen që s'din t'i kuptojnë. E, pushotash. Për ata që s'din t'i kuptojnë. Normali, abash njerë, abash. Sa shpreje, që shuhet ajo fjalla, klishe, klishe. Mirë tani do më thuash qik mua kodin këtu të hap mesajet, se ndryshet do ikit të hap vetë në servis dojnë. Po ikore, ik, rruga mbarë. Mirë, vete unë që e hap ta që anje, ta shi koshti. Po, mjep një 5.000 lekë që për servisi mua, se do leka i atje. Po në i datë kësive, do të ta jap? Datë kësive mua? Po. Ku ish kulmi ore, datë kësive mua që jam Alamet Djali? Ti, ti Alamet Djali, po një djal të mamë është një djal që ka lek edhe s'ka dëngla, kurse ti ke dëngla dhe s'ke lek. Ashtu, e? Pa. E, mbyllë e thash moj. Mbyllë e ti, qep e gojen. Kusho ti, qep e ti gojen. Edhe ma jep celularin tani, se do iki do i kthej përgjigje ati që më shkroj. Ku të shkroj? E, kus të shkroj në mes të rojnë? E, ja këtu moj! Ore, sa e të kam të mëzdanë, shka shtëpia! Një talent i ri, një artist i jashtëzakonshëm ka pushtuar skenën e Kosherës. Ai vjen me fizarmonik, pavarësisht se nuk di ti bie fizarmonikës dhe është absolut në rënjën e qylit. Fonci! E izo i musti kardia mu! E peri me nosa ga popoli, e shte mi nosti kardia mu! E peri me nosa ga po... Bravo, Fonci, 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 kam suar greqisht, kam suar greqisht, Fonci? Po të kësërisi me go. Je mirë, mo. Ine ka, kala ine. O, po. More, po përpi që jertë në shpjegosht në gjë, që të do të thush? Nuk mund të shpjegoj. Nuk mund të shpjegoj? Po mirë përpi që jertë, përpi që jertë. Po nuk mund të shpjegoj. O, oke, mirë, Fonci. Fonci, po këte fizarmonikën për që e bënë që? Po ja, të bjetu në kokë. Okej, të mbjesh mu në kokë. Pejsi, dite bukur, për zotin, sinqerisht. Bravo, bravo, Fonci. Po mirë, po këte këmishën këshu, për që e bënë këte këmishën këshu? Këmisha nuk është e lirë.
Po i shkon formati tim. A, gjithë ky formati, hajde formati, hajde, eh? Se mos ma thua sa për të kaluar radhës da të mërzit të mërej. Jo, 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 po të më tregosh që ka ndodhur Fonzi. Po sot qarë s'ka ndodhur. Haje. Sot futa në shirë vlajnë me të shoqen. O, bravo, bravo Fonzi, shumë janë ke bo. Po si më futet vlajnë me të shoqen shirë, me komente pozitive? Apo me komente negative? Sa i trashë, për zotin. Me komente negative? S'ma mirë të mendja, sincerisht. Të lutem. Po pse o vetëm komentet jam për të prishur punë. Unë apa një adres femre falco, besi. Edhe i shkrojta vlajt në momentin që ishte me të shoqen. Po. Më thuaj kur të ika jo që të vio. Vlaj, hapi vlaj. Po do të hapë të qërë do bente. Të ktheu përgjigjë? Po më ktheu qërë do bente. Që të tha? Po e ti tishe do kthej një qërë do bente. Ajde tha. Ajde tha i. Ja kapi gruja. Ja kapi. Se ty të të shkruaj një unë me adres falcës do kthej një. Po ja më vlasë, si të ktheu përgjigjë unë tani? Sa më shkruin mu të ktheu përgjigjë dhe ty? Rimirë të ta vëtaj zari këk të shri. Po unë të kam shkrojtur edhe hajtë më ke thano. Unë? Jo, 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 kjo së është e vërtet. Ti nuk më ke shkrujtë dhe së të kam të dhy përgjigje bot, kur? Ma hapa këtë spotin të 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 të... E, ja, po të vërtetojnë... Se fizarmonikën e mbaje për të mbështetur telefonin. Oke, shumë mirë, bravo. E hape? Ja, ta hapa të spotin, ha. Si e ke kodin, besë shëtari një edukatër. Hajde, mirë, ashtë, po, mirë, ok. Gjeje ku më ke shkruar. O Fonzi, që po bënë, o vla, o Fonzi. Ja, po shikoj Peaky Blinders. Ajde të pja mbyllot spotin. Po ika puta la, ika. Po të mbyllot. Po ti vërtet me ndove se të kam dërguar mesaj. Po unë të thash apeve të më shtë shikoj një këta. Po të shikoj YouTube-in. Po shikoj YouTube-in. Oke, po mirë, vlajt pse i shkrujt e jërë. Po kishte dit lindjen, qart i baj, qart i baj, i bera gropën. Po si më Fonzi, po atë rathtohet vlaje? Po edhe të rathtohet. Po i nxjet jeta vlajtën? Po edhe i nxjet. Po buda laje tje? Po edhe ja... Po Fonzi, po e mori vesh nusja më vla që kjo ishte dhurate jote e dit lindjes për vlajnë tënë. Po ku ta mërë të vesh nusja re, a e sa pa mesaj shim blodi plaqë ka t'i kërë. O, që dhurate i paske bo vlajt për dit lindje, Fonzi zotit rujt Fonzi. Po vlajt që bënë, mirë ti që i bi fizarmonikës, vlajt me që merët? Vlajt që ta dishti besi zezo që ka me arkë. Që si zezo që ka me arkën? Do me merë arkën. Po. I ve një stapkën, lidh stapkën me një treqë perin zezo qëkën. Po me qaj të reqë, me qaj të reqë? Ore, merë një arkë. Po. I ve një stapkë. Po. E lidh me pe. Treqë perin zezo qëkën. O, Fonzi, o, Fonzi, po shvidhje ka kjo me Fonzi, me Fonzi, me vlajnë, me vlajnë, me vlajnë, mirë. Po ta shi, telefonin që përdor të e shoqja, kjo do ma japë mua, e unë prenda i nda vare që të marat galaksinore. O, o, po shëshe, o, Fonzi, ti, jo vetëm që nuk i bifi zharmonikës, po ti as nuk i bifi në te, në i herë, me ndërrisht ma, Fonzi. Ashtu të duke ta. Mirë, Fonzi, oke, tani. Qa kene i gjëtë të rejë ose diçka tjetër për të tregu, apo s'ke? Ta shia, me kësmet, muajnë tjetër t'i jemi gjallë gëzuar, do të prishën e t'i ndoj mërdha një kueke, kuse ke kushetinë. Fonzi, ta kapat e fizarmonikën, edhe të bje kokës shumë, po. Po pëse si bje do të dhejtë unë që të më bjeshti? Hajde. To të bënje straf kula që nga ka gjithë, mi gëra që nga ka gjithë. Po, Francesca është Tazan. Por e, jo, Francesca si aktore. Po, Francesca në rolin e Nurijes të telenovela Sevda dhe Pishmane. Se na e bonë Sarën është Tazan në portalet para një dy javësh. Po, që që, jo Francesca, po Nuria ka ngellë Tazan me Nazifin, po, dhe pritë të zotë që do në nodhi mos na je Pishmon, po na bot dërmon në Sevda dhe Pishmane. Në episodin që shkoj ndodhen Hata dhe Bela pa e sa. Furgjiu tentoj të njofton të policin për alishverishet e seferit me Balkëzen, por u vra pa besisht e ngeli shaku në vënd. Kurse Nurije si ra damlaja kur mori vesh që Nazifje kishte lën me barë, gjdo të bëj vaki në këtë sferi. Valaj, asun nuk e di se ka që kam skenari.
nuk do të ketë asgjë që do të na përçaj edhe të mendaj. Nazif! Nazif! Mos u mbur, se jetës nuk i dihet kur. Që vrije, nga dreqin hyre këtu si hije. E ka mende qelsin e kësaj shtëpije. A të kujtohet kur dikur më mbështesje në këtë mure dhe... Sus, se nuk ka lëzët. Qëfar? Kush është kjo mërë zëzar? Thonjë, kush jeti? Jam pararësja jote, moj idiote. Si dreshin e ardhe këtu? Kam një lajmë për të të dhenë që për ty është zëherë, nërsa për mua sheqerë. Folë, qëfar lajmi? Nazif, thuaj të flasë e do plasë. Nazif, atja them pa të klifë, se nuk është kolaj. Uaj, moja manë, që gjithë që belanë. Më ke lënë pak shtatë zanë. Politika në Shqipëri është si një loj shao. Ka lëvizit dhe kthesa të papritura. Ju kujtoj se politikisht Lulzim Basha ka mbaruar, po për të betejë sapo ka filluar. Madje jo vetëm për të, po për të gjithë 2-3 shqiptarë që besojnë ende tek leadershipi i tij. Zonja dhe zotrin, përpara jush shpresa jon e vetme së ardhmes, Lulzim Basha. Ua? Luli, po ti, si shkoj në fjerë? Nuk shkoj. Kusht nuk shkoj, more? Unë. Nuk shkova, e lash fare. Pse? Ua, të merë, gazi. Jam të merruar, gazi, e? Më ka dal në ëndër, kam par një macet të zezë. Bu, qëfar të sliko, mo, gazi, nuk e ke i den. Jo, keqesh kur të del macet janë e zezë për para, po, digjo. Dëgjoj, në datën 30, Berisha ka atë kuvendin. Qa mund të bëjmë ne? Qa mund të bëjmë ne që t'ja prishim? Dëgjoj, gazi, kam një ide speciale. Po si kur t'ja këpusi me gjumë. Se mërë, gazi, është ide fantastike. A ka fyërje më të madhe se sa kaqë? Ti bën kuvend, ndërsa ne e shvleshtojmë, ja fusim gjumit. Mendoj që pas 6 strategjish gjumi, mendoj që duhet të ndryshojmë pak, eh? Po, gazi, po, këtë drejtë. Qëfar thot instikti ytë prej leadershipi? Dijo, gazi, a ja këpusim për lezhë? Për lezhë? Sa bukur. Ndërko që a i përçam partin këtej, ne shkojmë në lezhë, të bashkimi, ne shkojmë të beslidhja. Po, ja vajtëm në leshne, qa do bëjmë? Ua, gjeniale, gazi, është një super restorant atje në Patok, i këpusim një të ngrën, kënaqim, oh, mor gazi, ha. Po, qa lidhje ka e ngrën a këtu? Ua, por simbolike, mor gazi, që do të thot neve nuk pyesim për peshkun e madhë, neve peshkun e madhë e ham të gjithin. Jo, nuk më ri. Prapë? Nuk më ri, jepi tashin, dizu, jepi qik tani, gjeni një që tjetër, jepi, dizu pra, jepi se kuat, erdi data. Fiku pak, gazi, pi pak uj, fiku, që të somë, mërë gazi, avash, avash. Të them të ndizu unë dhe ndizem për vete. Pa e pra, ha. Na duhet aksion, mërë Luli, na duhet aksion, qa mund të bëjmë një që të prishim ku vendin e doktorit? E gjeta, gazi, e gjeta, haja, këpusim për Gjirokastër. Për Gjirokastër? Po. Do më thënë që të krasoj me Enverin me doktorin? Ha? Ua, pse gazi, Enverin nga Gjirokastra është? Pse, nuk e dijeti? Jo, për zotin gazi, ja, tani nga ty e mësova, ha? Ua. Po mirë, more Lulit, për qa do vinim në Gjirokastën e? Apo për të ngrën peshkun e madhë? Jo, të merë, jo, nuk ka në Gjirokastër, unë jo, të merë i madhë. Pse? Jo, ka një ushqim Gjirokastra, të merë shumë, jo. Po qa të bënë alergji? Alergji, the, më merë frymë nga zi, më vdes fare, më qonë në koma, është një të merë i madhë, nuk e dua unë ushqimin e Gjirokastës, a i farë ushqimi. Ua, po qa mund të jetë kjo ushqimi që të bëka kështu dy se në habite, si e ka emre kjo ushqimi? Papare.
papare. Ore Luli, ore Luli, çamu, pse nuk shkojmë ne te kuvendi i këtyre, ha? Të shkojmë atje direkt, ti hipim si për tavolinës dhe t'ua themi të gjitha. Tëke, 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 ha? Të themi të gjitha. E ke kaluar Covidin ti? Po, e kam kaluar dy herë. E se dukesh. Po pse mor Luli, po pse mor Luli, po të shkojmë mor Luli, të shkojmë atje, të plasim tavolinat, ti të shihenim surrat rit atyre, ti bëjmë, ti bëjsh garavina, ti bëj të gjitha, ha? Ça do na bëjnë ata? Në patop haj mirë, the ti? Haj, the, shkëllqyshëm, njala, njala. Hajde me mua, do knaqemi, në patok. Ashtu do e pejmë. Me të ngrënë, super, njala, gazi, njala. Njala, edhe peshk. Edhe peshkun, po të madhë. Po, hajde, hajde, gazi. Dakor, dakor. Hajde, hajde, tani, gazi, do knaqemi dhe të ngrënë, gazi. Prijesh prind nuk është profesion, është mision. Prindë shumë e letë bëhesh, po shumë e vështirë quhesh. Ndaj për një shoqëri më të mirë e fëmijë më të lumtur, ju ftoj të ndiqni emisionin Të edukojmë prindrit, se sot ka një temë mjaft interesante për të gjithë ne. Përshëndetje miqë të emisionit Të edukojmë prindrit. Përshëndetje ju Halla, Teze, Daja dhe Qaqalar që po na ndiqni nga ekrani. Në këtë emision kaq të mrekullueshëm, ashtu siç jam edhe unë mrekullueshme. Sot kemi të ftuar një nën të shqetësuar e cila është përballë kunatit të saj, i cili është gjithashtu. I mrekullueshëm, o, i mrekullueshëm, sigurisht. I mrekullueshëm ti që më ke edukon djalin orë, po ti je idiot më zotri. Miq, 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 miq. Për ju që nuk e dini, zoti idiot këtu është xhaxhai i djalit të zonjës. Është që mos qoftë. Edhe juve zonjë, sot duhet ta kshëndruar titullin nga të edukojmë prindrit, ta kshit bër të edukojmë xhaxhallarët. Pse? Pse? Zonjë, cili është konkretisht shqetësimi juaj? Tani unë shkreta e kam burrin emigrant. U, të paktën ti ke burrin, s'kam burr fare. Wo. Wo, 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 wo. Ok, si e vllaj, po çaj koincidencë, më çaj koincidencë. Ua, pse as ti nuk e burr? Ej, po prisni orë të mbaroj fjalën. Po, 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 zonj, vazhdoni, vazhdoni na. Pastajisht nuk e kam këtu burrin që ti fusi një trut mirë këtij vllajt i idiot që më dhunon djalin 8 vjeç. Ua! A vash po, a vash, a vash po, a vash, po e dhuno kam, po dhuno. Po një kështu mbrap, si alë shodë një jërë, po ka që... Aha, aha, aha. Ja, ja dy. Aha, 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 aha. Qamedi 3. Aha, aha, aha. Po ka, ose në i majkë puce, kur është duke lidur atletet. Aha, aha, aha. Ja dhe në grush, po ka që e dhunokam, e shikë në bajzojnë. Ua, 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 kjo është skandaloze. Po pse e dhunon, mëre, mëre, mëre të vrafte dirama. E dhunoj, më e dhunoj që ta edukoj. Po që fun ke ti, ore, të edukosh djalin tim. Po si që fun ka mund, më? Po është djali vlaj tim, më, është fara jon, më, është fara jon. është fara jon dhe duhet të rritet, të rritet djali ta mamë, djali e stafë. Ja, publiku reagon, po, po. Kurse kjo, e shtynë, ma kesh edukon nipin, më, ma kesh edukon farën ton, më, ma kesh edukon edhe e shtynë të bej budala loqe. Qfar budala loqe është konkreti, qfar bën gjalli zonjë? Po ja, më, ta dhe mund, doli para tre ditësh aty para shkollës, bëdhe si budala, kotë. Edhe kjo duar trokiste kjo. Moj zonjë, gjalli thjesht po luan të teatër. Teatër? Po! Ua, e ku është turpi këtu? Po si ku është turpi, mo, si ku është turpi? Të dalë një pijim, fara ime, mo, të dalë të besi gomarë aty para shkollës, ha? Po pëse? Po, po. Se shef, nuk e shef turpi në tuti? Fare, as një turp. Po ti pra ndaj ke je beqare, mo, këshu ke për të ngellu gjithjeta. Kusht merë ty më me këto më, kusht merë? Digjo këtu ti, zoti idiot. Nëse të gjithë burra do t'jenë si ty, unë përjetësisht do t'martohem me vetën time. Moj zonjë. O zonjë enderuar, ky idiot ma dhunon djalin, ma bën cop, sepse djali ti mi pëlqen të këndoj. Ja, priti qik, tregoje sak, tregoje të vërtetën ashtu si qesh, tregoje. Si është, nëjë thuaj. Se kjo moj zonjë, ma ka qmëndur njipin fare mu, ma ka qmëndur me këto artist leqet, me këto gjërë. Se? Kishte marrë një ditë quni, kishte marrë një aty kusi. Edhe një legend si puna jote? Edhe një legend? Po, e kishte edhe një legend, e kishte këtër shumë brava. Pra nuk gënjen zonja, sigurisht, po. Kishte marrë një aty kova, kështu,
E ja dy shkopi dhe i binte si budala dhe këndonte. Ma, po kjo është mrekullueshme. Djali qen ka shumë, po shumë, po shumë kreativ. Jo, kreativ, kreativ e kemi kështu në farën tonë. Edhe unë kreativ jam, hoqa këpucën me maj. E ka pak shumë nga licjet që të bëj kështu si tip topuzi. Rëtullova jërë dhe foltau ja lëshova du. Pse, mor qelpsir, pse? Po si pse, mo, po pse gabele kemi djalin e ti bje kusive e të këndoj. Po djalion e shë snaf, mo, djalion e shë snaf. Po se ignorant, jo zot, totalisht, totalisht. Që është mua bërë? Po jo ignorant, mo, djalit kështu. Si ignorant, mo, pse për që jam ignorant, se i dhash djalit një shëmbull se si duhet e jetë, e snaf, se si duhet jetë djalit, a mam, për këtë jam ignorant. Po qëfar të toni, mërë zotëri, po a e kuptoni që ti me këtë dhunë që ke ushtruaj ndar ti, i ke dhënë tre shëmbuj të gabuar. E para, i ke mësuar dhunën. E dyta, i ke vrar pasionin dhe kreativitetin. Dhe treta, i keni mësuar racizmin. Dhe mos haro, një fëmi i dhunuar, një fëmi që rrihet sot, do të rrahej një tjetër nesër. Po, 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 po. Ure, do me lini se, e di që më lodhë, ju fëmra tu ma, dër me lafe, do me lini ta edukoj farën time, ashtu si shdua unë, se është një pijim, dhe e rasaj rëtë duara. Po ti pjallë ti më ka fresh kur, të unë të më pysë, jo, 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 më se ka marë, stop, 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 stop. Bravo, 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 qa-qa, jepi qa-qa, jepi, jepi, bravo, bravo, qa-qa, bravo! Qa-qa-qa i thua ti, mos jem bështetat e idiotin. Po e ma i ka drejtë, diri, jepi qa-qa, jepi. Se ka të drejta imo, të drejtë ka mamaja, mamaja! Po që mamaja, të ka drejtë mamaja, api kështë drejtë qa-qa e ti mamaja, si pasë drejtë mamaja? Si mamaja, more, mamaja ka të drejtë, jo qa-qa. Po ka të drejtë qa-qa, jepi mu qa-qa, po bjeri mu qa-qa. Po s'ke të drejtive, okej. Dhe mbyll kosherën, Sara? Unë e mbyll kosherën, natën e mirë dhe shihemi javën tjetër. Natën e mirë gjithëve. A që me mbyllë? O të jetë nga qani? Mama, mama, jam e ty. Përshëndetje sërish nga unë Sara, tani do t'i përgjigjem të gjitha pyetjeve që ju keni bërë në Instagramin e kosheres. Si po ndihesh në rolin e moderatores? Po ndihem shumë mirë, jam mësuar goxha, ndihem si në shtëpinë time dhe më pëlqen shumë ky pozicion. Sa shpesh të ndodh të harrosh skenaren? Goxha shpesh, tani kalim tek tjetra. Si të duket prezantimi për faktin se është hera parë që prezanton? Shumë mirë, ditët e para kanë qenë të vështira për mua, ashtu si që është për çdo kënd që nisë diçka të re, por nëse do në diçka, duhet ta bësh me shumë pasion dhe dashuri. Cilat kanë qenë puntatat që të kam pëlqyer më shumë, dhe pse ajo me pijeme? Në fakt, mua të gjitha puntatat më pëlqyen shumë, absolutisht kur është pijeme ose kur ka qenë diteja kanë qenë të preferuarat e mia, por të gjithë të ftuarit për ne janë special dhe shumë të rëndësishëm. Me kë nga aktorët ke krijuar më shumë miqësi? Me të gjithë aktorët kam një raport shumë të mirë, kështu që për mua janë gjithë shumë të mirë. Cilat nga personazhet e luan më me qef? Je një yll. Shumë faleminderit për komplimentin. Ti je më sinqert, besoj se është parë dhe gjatë gjithë këtij 2 muajshi. Personazhin me dhorin e bëj me më shumë qef. A ka fobi ndaj diçkaje, Sara? Po, kam fobi ndaj gjarprit. Dua të shoh një skeç me TikTokset dhe Lazinan. Këtë nuk e kam në dorë unë, e kanë në dorë skenaristët, kështu që doja japim si sugjerim. A ka dëshirë Sara të jetë dhe në sezonet e tjera të kosheres? Është shumë e mirë dhe po shkëlqen në koshere. Të falenderoj shumë, pa tjetër që kam shumë dëshirë, dhe kush ju ka thënë që nuk kam dëshirë që mi bëni këto pyetja? Shaka, ju falenderoj shumë për gjitha pyetjet që keni bërë, na ndiqni në Instagramin e kosheres dhe bëni sa më shumë pyetje. Ju puth fort!